Sot protesta e studentëve nuk ka adresë për të mbledhur. Protesta e studentëve nga gjithë Shqipëria vazhdon edhe sot në ditën e saj të 15 me bojkot të mësimit në të gjitha universitetet e vendit. Ashtu si edhe dje, studentët kanë parashikuar mbylljen me dyer apo shirita simbolike të hyrjeve të fakulteteve dhe do të grumbullohen në 8:30 për të marshuar drejt. Sot për herë të parë nuk mund të thuhet me siguri destinacioni i tyre pasi në njoftimin e hedhur në rrjetet sociale nuk ka një agjencë si në ditët e kaluara. Dje protesta u përshkallëzua me bllokimin e kryqëzimeve kryesore të Tiranës, veçanërisht Zogut të Zi. Sot nuk dihet se çfarë vendimi do të marrin ata.